Dy të mitur dhe një 60 vjeçar mbetën të bllokuar nga vërshimet e lumit Kir në Shkodër mbrëmjen e së martës. I pari që u erdhi në ndihmë ishte një burr 60 vjeçar, por fatkeqësisht edhe ai ka mbetur aty bashkë me fëmijët. Duke parë që nuk ishin asnjë mundësi shpëtimi, ata kërkuan ndihmë nga policia. Menjëherë pas telefonatës, policia lokale dhe grupi i emergjencave të ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër arritën të nxjerrin në kohë nga uji dy fëmijë të moshës 14 vjeçare si dhe 60 vjeçarin Fran Vadgjoka. Ata u dërguan në spital për kontroll dhe janë në gjendje të mirë shëndetësore. Prurjet e shumta kanë sjellë dhe mbeturina në shëtitoren pranë ulës së bullës. Banorët e zonës pas tërheqjes së ujit kanë nisur pastrimin e saj. Në tokat e përmbytura situata vazhdon të përkeqësohet dhe sipërfaqja totale ka arritur mbi 4950 hektar. Në javën e tretë të kësaj situate mbi 300 shtëpi janë të rrethuara nga uji, ndërkohë që probleme ka edhe në disa shkolla. Situata e vështirë është dhe në qytet, pasi janë përmbytur disa lagje, ndërsa aktualisht janë 69 persona të zhvendosur në një konvikt.